Të dashur shqiptar, është ora 2 e mëngjesit dhe sapo ka mbaruar biseda jonë në TikTok drejt për drejt me shqiptar nga Amerika, Kanadaja, Greqia, Italia, Gjermania, por dhe shqiptarët e Ukrainës. Për herë të parë në jetën time, unë kam folur me shqiptarët e Ukrainës. Unë do t'i jepja 1.000.000 euro për të folur me shqiptarët e Ukrainës. Dhe kam folur dje, dhe më thënë sot. Ky shqiptar i Ukrainës më thotë që kur ukrainasit shqiptar flasin me njëri tjetrin, nuk e përdorin fjalën shqip. Nuk e din të thotë shqiptoj. Fjala shqip, shqiponjë, nuk ekziston në gjuhën e shqiptarëve të Ukrainës. Fjala shqiponjë vjen nga gjuha vlehe skaba, që do të thotë shqiponjë bishtë bardhë. Kjo fjalë vjen nga serbishtja skobec, do të thotë skifter. Shqiptarët e Ukrainës janë larguar nga Shqipëria në shekullin e 17-18. Me ndihmën e Rusisë, ata janë rivendosur në territorin Karakurt të Ukrainës. Karakurt vjen nga turqishtja Kara, i zi dhe Kurt, ujk, ujku i zi. Tani, shqiptarët e Ukrainës nuk e kanë fjalën shqip, nuk e kanë fjalën shqiponjë, nuk e kanë fjalën zhgabonjë. Po ashtu, fjala shqiponjë mungon tek arvanitët, mungon tek arbëreshët e Italisë, të cilët gjithashtu nuk e din ç'do thotë shqip dhe shqiponjë. Pra, mbas shekullit të 18, arumonët kanë ndryshuar identitetin e popullit shqiptar. Fjala Shqipëri, shqiponjë, gabonjë, shqip vjen nga rumanishtja skaba, shqiponjë, bishtë bardhë. Merrni frymë thellë. Shqiptarët e Ukrainës, kur flasin me njëri tjetrin, përdorin foljen zallahit. Zallahit në gjuhën shqipe ka kuptimin bëj zhurmë, bëj potere. Stuhi, zallahi. Në gjuhën e shqiptarëve të Ukrainës ka marrë kuptimin flas me zhurmë, bërtas, bisedoj, shqiptoj. Sipas shqiptarëve të Ukrainës, Shqipëria do të quhet Zallahia, vendi i zhurmës, i poteres, i rrëmujës së fjalëve. Nga vjen fjala Zallahi. Ka marrë kuptimin zhurma e detit, zhurma e valve. Vjen nga fjala zalli, zalle në shumës. Kjo fjalë gjendet në gjuhën serbe. Në gjuhën serbe është zhall, në shumës është zhalovi. Në gjinore shumës është zhalova, një lloj si në shqip, zalleve. Gjuha shqipe dhe gjuha serbe kanë të njëjtën gjinore shumës. O Zot. Edhe njëherë, zhalove serbisht, zalleve shqip. Vuk serbisht, ulk shqip, Vukova serbisht, ujqeve shqip. Pra shqipja e formon gjinoren shumës një lloj si serbishtja. Kjo është arsyeja që edhe qyteti i Shkodrës në monedat i lire, Skodrinon është në gjinore shumës.
si të gjitha emrat e qyteteve ilire. Në gjuhën shqipe do të ishte Shkodranëve. Prandaj, mbyllini të gjitha qendrat arkeologjike, sepse ju kur nuk do të gjeni tekste shqip. Gjinoria shumës e shqipes është një lloj si e serbishtes. Gjinoria shumës e ilirishtes është një lloj si e greqishtes. Po të vim tek fjala zallahit. Bëj zhurmë, zhurma e valve, poterja e lumit. Dhe kjo vjen nga fjala zall. Në gjuhën serbe është zhal dhe zhalo. E pra, mendohet që ka ardhur nga shqipja në serbisht është e kundërta. Pse do thoni ju? Sepse ka ardhur nga gjuha greke ialo. Është zhurma e detit. Bregdet. Është emër asnjanës. Dhe kështu është dhe në serbisht. Zhalo. Një lloj si greqishtja jalo. Kjo është shkurtuar në zhal, në gjuhën serbe dhe në gjuhën shqipe, në ndikimin e shqipe, sepse shqipja i shkurton fjalët. I bën një rokshe, pelazge, psikopatike. Nga vjen fjala jallo. Është origjina e fjalës jallia në serbisht, bregdet, breglumi, edhe në poezit e shqiptarëve të veriut jallia. Kjo fjalë jallia mungon në gjuhën arbreshe, në gjuhën arvanitase, sepse ka hyrë nga serbishtja në shqip. Pra, që të dyja fjalët, zhal është bërë zall në shqip dhe jallia është jallia në shqip. Pra, janë dy fjalë nga njëjti burim, jallo, i gjuhës greke. Në greqisht, g-ja njësore është bërë j. Kjo fjalë ka qenë në greqishtën e vjetër. Aigialos. Në gjuhën e greqishtës së vjetër, aigis ka qenë ere fort, stuhi ka qenë zhurma e mburojës së Zeusit kur frynte era. Hals i thonë detit. Kjo shqiptohet në greqishtën e shekullit të 4 e jallos. E jallos shkurtohet në gjuhën arvanitase jallo. Pra gjuha arvanitase është pjesë e peizazhit gjuhësor helen dhe shqiptarët gjithmonë i shkurtojnë fjalët. E jallos shkurtohet në jallo. Pra kjo fjalë është në gjuhën arvanitase. Jallia është fjalë serbe. Ka hyrë dhe në turqisht jalli. Bregdet. Në gjuhën shqipe ka evoluar si vi uji, zall, pashtu edhe në gjuhën serbe ka evoluar si vi uji, zhal. Kjo bëhet në gjuhën shqipe zallahi, zhurma e ujit, zhurma e zallit. Është bërë dhe toponim në gjuhën shqipe zalli, zallet, zallinë dhe është mbiemri i një turbo albaneje të famshëm, Afërdita Zaja ose i fisit Zaja. Është mbiemër shqiptar me origjinë serbe, kuptimi zhurma e detit. Është bërë fjala zallahis, bëj zhurmë, bëj potere, flas në gjuhën e shqiptarëve të Ukrainës, ku mungon shqiponja, mungon fjala shqiptoj, shqipëri,
O më Shqipni, e mjera Shqipni. Pra kuptimi i fjalës shqip, shqiptar vjen nga arumanishtja skaba, zhgaba, shqiponj bisht të bardh, me origjinë nga skobec, skifter në serbisht. Kjo është gjua juaj pellazge. Më vjen shumë keq. Më vjen tmerr. Nuk di ç'a të them. Jam shumë i tronditur. Pra, shqiptarët e Ukrainës e kanë zhvilluar këtë fjalë serbe mbas shekullit të 18, me kuptimin bëj zhurmë, flas, shqiptoj. Shqipëria sipas tyre është zallahia, zhurmë, potere, zhurma e ujit, me origjinë nga serbishtja. Tmerr. Ju bëj thirrje akademikëve të Kosovës që të mbyllin në mënyrë urgjente të gjitha qendrat arkeologjike, se po zbulon vetëm monedha greke, mbishkrime greke dhe grupet e djathta greke po bëjmë filma ku qeshin dhe tallen në TikTok me shqiptarët e Kosovës. Ndërsa shqiptarët e Shqipërisë i ka marrë lumi komplet, janë helenizuar, flasin greqisht, 1 milion shqiptar. Janë bërë grek ortodoks. Kjo është katastrofa më e madhe që ka ndodhur. Dhe kjo katastrofë është shkaktuar nga rilindasit të cilët donin ta shkëpusnin Shqipërinë nga Turqia dhe u than shqiptarëve që ju jeni pellazg, ju flisni gjuhën e Homerit. Dhe këtë besojnë shqiptarët dhe sot në TikTok, në rrjetet sociale. Po çmenden shqiptarët, e kuptoni apo jo? Çmenduria është virus, është sëmundje, ngjitse. Shqiptarët janë sëmurur. Po të paktën të shpëtojmë shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, se Shqipërinë e ka marrë lumi. Ju faleminderit për vëmendjen, të dashur shqiptar nga Zallahia. Ju flisni zallahisht, të dashur shqiptar. Pellazgo serb. Mirupafshim në filma të tjerë shkencor.